Ebu El Alije është prej dijetarëve të brezit të parë pas sahabeve. Në fakt ka jetuar në kohën e Muhamedit alejhi salatu vesselam, porse Islamin e ka pranuar në kohën e Omerit radijallahu anhu. Ka qenë prej atyre që Ka mësuar nga Omeri, ka mësuar nga Aliu, ka mësuar nga Abdullah ibn Mesudi, ka mësuar nga Zejd ibn Thabiti, nga Aisha radiallahu anha, ka mësuar nga Abdullah ibn Abbasi dhe një grup tjetër i madh i dijetarëve. Pra ka qenë ka qenë një prej atyre besimtarëve, prej atyre dijetarëve që kanë pasur rastin që të edukohen në shkollën e sahabeve. Ka fituar dije të mëdha, dije të shumta që e kanë bërë të jetë jo thjesht referencë, por të jetë referenca kryesore veçmas sa i përket Kur'anit. Ka mësuar nga Ubej bin Ka'bi radiallahu anhu, e ka pasur mësues personal dhe Ubej me licencë nga profeti jonë, nga Muhamedi alayhi salatu wasalam, ka qenë njëri prej atyre katër vetave që është mësuar Kur'ani prej tyre dhe duke qenë se është edukuar në shkollën e tij, në medresenë e tij, Ebu El Alije, i cili ndryshe quhet Rufej ose Rafi bin Mihran, është vlerësuar nga dijetarët si njeriu që pas sahabeve absolutisht e ka njohur Kur'anin më së miri. Nuk ka vlerësim më të madh. Nuk ka vlerësim më të madh se sa të thuhet për dikë se pas brezit të sahabeve nuk ka njeri të ngjashëm me të veçmas në shkencën e Kur'anit. Pra ka qenë ka qenë i atillë që dija e ka ngritur, madje përmendet se ka shkuar në Basra, ku ka qenë vali, ka qenë guvernator Abdullah ibn Abbasi, Allahu qoftë i kënaqur me të dhe babanë e tij, dhe e ka marrë, e ka ofruar, e ka ulur në shtratin e tij. Dhe i ka thënë Ebu El Alijes, i ka thënë kështu të ngrit dija, për shkak se Ebu El Alije në fillim ka qenë skllav, Dhe ja me dije ka ardhë, është ulur tek kushëriri i pejgamberit alayhi salatu wassalam. Është ulur në shtratin e tij në kohën kur edhe kurejsh që kanë pasur emër, që kanë pasur nam, kanë qenë të ulur në tokë. Pra, ka mësuar për hir të Zotit, e ka përqafuar fenë për hir të Zotit, ka qenë i sinqert në fe dhe Allahu tebareke ve teala e ka shpërblyer duke e ngritur në këtë dynja para se ta ngrit në botën në botën tjetër.